dhe shkurt. Kjo është arsyeja. Dhe në këto 2 muajt e fundit kemi këto arritje kryesore. E para është nënshkruar një memorandum mirëkuptimi midis Ministrisë dhe Shëndetësisë dhe Ministrisë së Drejtësisë lidhur me trajtimin dhe kujdesin shëndetësor të personave që ndodhen në ambientet e paraburgimit. Së dyti, kanë filluar një sensibilizim më i madh i ambientit të policisë për të kuptuar më qartë se cilat janë të drejtat dhe detyrat e punojësve dhe se si duhet trajtojnë këta persona. Kjo si nëpërmjet programeve të trajnimit, ashtu dhe nëpërmjet materiale informative si postera, fletpalose, të cilat janë afishuar në gjitha drejtoritë e policisë. Pra, për t'u treguar dhe për t'i bërë ata të ndjeshëm ndaj kësaj çështje. Së fundi, ka dhe një program të veçantë midis shumë institucioneve në bazë të kompetencave dhe përgjegjësive që ato kanë, që kjo çështje të ndiqet me përparësi. Besoj që në muajin që vjen, në muajin maj, do kemi arritje më të rëndësishme, por le t'ja lëm kohës. Le t'ja lëm kohës, por ndërkohë në raportimin e fundit që zonja Bregu, Ministra e Integrimit, në përmenda dhe më herët në fillim të intervistës bëri gjatë ditës së dieshme në Komisionin e Integrimit, kanë qenë veçanërisht në çështjen e luftës ndaj korrupsionit, të luftës ndaj krimit të organizuar, kanë qenë në fakt polemika të zhvilluara mes deputetëve të opozitës, pra deputetëve socialistë dhe vetë zonjës Bregu, në lidhje me raportimin e shifrave. Flitet për një raportim jo të plot ose jo të saktë të shifrave. Janë realisht, do t'i cilësonit argumente politik, apo që qëndrojnë vërtet në mënyrën se si janë artikuluar ose se si u parashtruan ndjej gjatë mbledhjes së Komisionit të Integrimit? Së pari, unë nuk mund të komentoj asnjë nga debatet që janë bërë në Komisionin e Parlamentit. Ato janë bërë debate Ministrisë të Integrimit dhe deputetëve të opozitës. Janë debate për shifra që përfaqësojnë Janë debate për shifrat, po. Ministrisë të Integrimit. Po pra, dhe unë nuk kam çfarë të shtoj atyre që ka raportuar Ministra e Integrimit. Do të thotë që Ministra e Integrimit raporton shifra që përkasin qeverisë dhe sigurisht që ato janë shifra serioze dhe nuk mund të dyshoj asnjëri në seriozitetin e shifrave. Përsa i përket debateve dhe kundërshtimeve që ka opozita, është normale. Opozita mund të ketë shifra të tjera, por e rëndësishme është që nëse ka shifra të tjera dhe statistika të tjera, këto të krahasohen me burimet e gjetura dhe nëse ato janë të vërteta, sigurisht që qeveria është e gatshme që të rishikojë punën e vet dhe të marrë masat përkatëse për të ecur përpara. Nuk ka asnjë gjë të pamundur për të riparuar ose për të futur në masat e muajve në vazhdim. Në fakt, në një diskutim të tillë, ajo çka na shqetëson më shumë është koha. Pra koha që Shqipëria ka humbur deri më tani në marrjen e statusit kandidat, dhe njëherë është koha që aspiron të përmbushi këto rekomandime deri në fund të këtij viti, kur pritet që të jepet edhe një shans i dytë nëse do të arrijë ta fitojë. Si e shikoni perspektivën? Realisht, unë do doja të flisnik nga pikpamja teknike, jo thjesht në pozicionin e zëvendës ministrit të Integrimit, por teknikisht në hapësirën ligjore përmbushur dhe me këtë frymë, me këtë klimë që ekziston aktualisht sa i takon dhe politikës, vendimarrjes politike. Si mund ta parashikojmë? Jemi për marrjen e statusit të vendit kandidat. Unë mendoj që tashmë ka ardhur koha që Shqipëria ta marrë statusin e vendit kandidat. Dhe besoj duke mbështetur në disa argumenta. Në fillim të intervistës ju përmenda një sër vlerësimesh pozitive që janë bërë për Shqipërinë, ju përmenda vlerësimet që janë bërë në 7 nën komitetet të përbashkëta BE Shqipëri, përmenda Komitetin e Stabilizim Asociimit që u zhvillua në mars të këtij viti, i cili bëri vlerësim pozitiv jo vetëm për implementimin e marrëveshjes stabilizim asociimit, por dhe të përmbushjes së një sër çështjes të kriterit politik, duke filluar që nga ligjet me 35-tat, duke vazhduar me emërimin e avokatit popullit, e të tjera situatë të cilën tashmë ne e njohim. Dhe së fundi kemi raportimin e raporterëve të Këshillit të Evropës, të cilët shprehin kënaqësinë e tyre për progresin që ka bërë Shqipëria krahasuar me qershorin e vitit kaluar. Tashmë jemi në një finalizim të vlerësimeve, me vizitën e komisionerit Zoti Fyle, i cili paraprakisht në intervistën që ka dhënë dje, ka dhënë një mesazh paraprak të një vlerësimi pozitiv të situatës. Megjithatë, çdo gjë do të ngelet në vullnetin politik të Shqipërisë. Nëse në muajt në vazhdim ne do të vazhdojmë të përmbushim masat që janë parashikuar në planin e veprimit për këtë vit,
ne sigurisht që do ta marrim statusin e vendit kandidat. Pra, unë do doja të flisnja për mundësinë e marrjes së statusit të vendit kandidat dhe nuk do doja të mendoja për mosmarrje. Ne jemi tashmë në vitin e tretë. Unë nuk kërkova të ishte objektiv në këtë. Absolutisht objektiv. Dhe prandaj ju thash jo thjesht në pozicionin e një shqiptari që ka gjithë shqiptarët aspiratën për të bërë pjesë. Jo, nuk po flas me aspirata, po flas me objektivisht dhe në çështje teknike. Unë drejtoj shumicën e në komitetet BE Shqipëri, që janë çështje teknike, pra që bëjnë 8 nga 12 prioritetet dhe vlerësimi ka qenë gjithmonë pozitiv. Marrëveshja e stabilizimit asociimit është duke u zbatuar me sukses. Shqipëria ka një rritje ekonomike, pra duke folur nga ana teknike. Nëse kthehemi ke kushtet politike, e dim që kushtet politike, kriteri politik është në përmbushje. Kjo varet nga parlamenti. Pra përfundimisht, unë besoj që ne këtë vit do ta marrim statusin e vendit kandidat. Bile do thosha që nëse deri në muajin tetor klasa politike me vullnetin e saj vazhdon të përmbush dhe të ruaj këtë dialog, ne do të kemi mundësi që jo vetëm marrim statusin e vendit kandidat, por të hapim dhe negociatat. Brenda këtij viti. Brenda këtij viti. Bashkë me marrjen e statusit të vendit kandidat, mund të kemi shansin që të hapen dhe negociatat. Këto e bazoj në premtimin që ka bërë Bashkimi Evropian në momentin kur ne nuk e morëm statusin e vendit kandidat, pra në momentin kur u caktuan 12 prioritetet, Bashkimi Evropian tha që Shqipërisë ja vendosur 12 detyra, me plotësimin e këtyre 12 prioriteteve nuk do të ketë asnjë faktor tjetër që Shqipërisë jo vetëm të mos i jepet statusi i vendit kandidat, por një herazi të japen dhe negociatat. Dhe unë besoj që nëse ne përmbushim detyrat tona, Bashkimi Evropian do ta mbajë atë premtim që ka bërë një vit më parë. Pra, në një farë mënyrë e bie një përmbushje teknike detyrimeve tona, gërshetuar dhe me një bon sens të Europës, nëse do ta quajmë kështu, për të ndërmarrë dy hapa njëkohësisht në një vend që ka humbur kohë. Absolutisht, ne kemi humbur shumë kohë. Europa këtë e di mirë, e ka një bonsensus dhe fakti që njësër misionash kanë qenë gjatë gjithë këtyre muajve në Shqipëri, kanë qenë për të qëndruar afër Shqipërisë, qeverisë shqiptare dhe politikës shqiptare që të mos humbas më kohë, por të përmbush detyrat. Dhe në këtë rast mendoj që Bashkimi Evropian ka bërë maksimumin e mundshëm, ngelet vetëm në dorë të politikës shqiptare. Nëse ndodh e kundërta, gjë që askush nuk e dëshiron dhe nuk urojmë, atëherë përfundimisht ky do jetë një dështim i politikës shqiptare dhe jo mungesë vullneti dhe përpjekje e Bashkimit Evropian. Urojmë që kjo të mos ndodhë. Do të jetë një kosto të gjithë shqiptarëve rrjedhimisht. Absolutisht. Perspektiva europiane e Shqipërisë do të largohet, por të urojmë që në këtë vit që është dhe 100 vjetori i pavarësisë, ne të përmbushim detyrat dhe të marrim dhe një lajm pozitiv lidhur me statusin e vendit kandidat dhe hapjen e negociatave. Zoti Hoxha, nuk më mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj për praninë tuaj në studion në UTV News, për më tepër për një argument ose çështje do ta cilësoja vërtet si çështje të tillë, sepse ndër vite është artikuluar gjithmonë dëshira për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe që më në fund, ndoshta edhe në kuadër të një përvjetori jubilei, sikurse është ai 100 vjetori të pavarësisë së kombit shqiptar, të mund të arrihet vërtet në marrjen e statusit kandidat dhe pse edhe në çeljen e negociatave. Dëshira e popullit shqiptar ka qenë e vazhdueshme, fakti që 90% e shqiptarëve kanë qenë gjithmonë pro integrimit e vërteton këtë. Megjithatë, kjo çështje ka ngelur ke vullneti politik. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë. Të dashur miq, kemi qenë me zëvendës ministrin e integrimit zotin Edmond Hoxha. Në studion e UTV News kemi folur pikërisht për atë çka pritet të sjellë vizita e zotit të Shtefan Fyle në datën 3 maj në Tiranë, me takimet që do të pasqyrohen sigurisht edhe në media gjërësisht me krerët e lartë të shtetit shqiptar dhe me mesazhet do të sjellë teksa pritet me shumë padurim marrja e statusit të vendit kandidat në fund të këtij viti, me shpresën e mirë që vullneti politik të vijojë të japi të prodhoj pra lajme të mira dhe të arrim të kemi mundësi të finalizojmë me sukses atë çka janë pritshmëritë të gjithë shqiptarëve. Në fakt, unë nuk më mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat, t'ju rikujtoj që tashmë keni mundësi të na ndiqni edhe përmes informacioneve më të fundit që përditëson në website-in tonë në www.utvviznews.tv, ndërkohë që lu takim sërish të nesër në ora 16 në UTV News me një tjetër intervistë, me një tjetër të ftuar dhe çështje të ditës. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë. Nga unë e Visna Sto bashkë. Miropafshim.
Grand nga Eurosig. Produkti Grand ju mbulon 100% të vlerës së apartamentit, zyrës apo dhe biznesit tuaj nga zjarri dhe dëmtimet e tij. Nëse vlera e ndërtimit tuaj plus mobilimin ka vlerën 65.000 euro, paguani vetëm 60 euro në vit. Akoma më shumë nëse bëheni pjesëtar i paketës Grand. Përfitoni 30% ulje çmimi për kaskën e automjetit tuaj dhe të aksidenteve personale. Eurosig dhe partnerët ndërkombëtar garantojnë interesat tuaja.